Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Do të flasim sot me zotin Dilaver Goxha, Knejsi Quka. Mirë se erdhët. Ju jeni një prej të ftuarve me më shumë klikime. Në këto gjuhën tonë të quen klikime, shikime në Shqip. Dhe kjo për arsyen, sepse intervisa që kemi për bashkë, i drejtoj një çështje që na përfshin, dhe është marrëdhënia me e kombit, marrëdhënia e Shqipërisë me Kosovën. Marrëdhënie të cilës i keni shërbyer me profesionalizëm dhe patriotizëm. Gjëja që mungon më së shumti këtë kohë, këto të dyja janë profesionalizmi dhe patriotizmi. Nëse do i kishim më mirë do shkonin gjërat. Faleminderit. Faleminderit juve. Sërish Kosova dhe Shqipëria janë Kosova. Është drejtuar vëmendja jonë së fundmi këto ditë të fundit për shkak të paralajmërimit që Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, bëri para pak kohësh për luftën, a i foli për luftën. E morën si diçka cilës i duhet shkuar, i duhet kaluar kjo fjallës, duhet përdoru, nuk kemi ka shkesh, nuk kemi në këtë ditë. Po ju si mendoni, sepse dje, patit tjera është fillime, që të reguan që paqe s'ka, kur s'ka paqe që ka? Dje, Albin Kurti është treguar politikan dhe jo burrë shteti. Nga ndryshon politikani nga burrë shteti? Burrë shteti, thot Roosevelti, kur vjen në pushtet, mendon çfarë t'i lërë brezit e ardhshëm. Kurse politikani, kur vjen në pushtet, mendon se të fitoj zgjedhjet e ardhshme. Me atë pozicion që mbajti dje, zoti Albin kërkon të ruhet statu quo-ja. Kjo situatë që është midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe nesër, të fitoj prapë zgjedhjet, të shqa patriot, i tha Evropës, stop, stop, nuk të zbatoj, nuk të bindem. Nuk është trimëri kjo. Po ti ishte burë shteti. Një do i thoshtë e Evropës, unë sulim në bisedime me Serbin, pa ndryshuar juve rezolutën 2024. Ajo e bënde burë shteti, do me që do t'i linde brezit e arshëm. Brezit e arshëm do t'i linde pavarësin e plotë të Kosovës dhe jo në sovranitetin e Serbisë si që bashdo në djetë si mbas rezolutës 2024. Dhe Evropa me këtë statu quo dhe me këtë pozicion që mbanë duke mos ndryshuar rezolutën 2024 dojtë ta këtë mirë me Serbinë, ta këtë mirë me Shqipërinë, ta këtë mirë me Kosovën, ta këtë mirë me Amerikën, ta këtë mirë edhe me Rusinë. Kështu që gjithë politikanët e Kosovës dhe rritë ashtri nuk janë treguar burra shteti. Puna e parë, ata duhet kërkojnë të ndryshoj rezoluta 2024 e cila e njef Kosovën si nën sovranitetin e Serbisë. Zdo të të sovranitet, që vendimet ka të drejt i marë vetëm Serbia. Dhe kemi fakte. Kur mbarojmë mbledhja e Rambujes, në Rambuje u vendos kjo. Sovranitetin të ishte në sovranitetin e Serbis. Mirë, po u belufta. Deri sa u belufta, tha Clintoni, do t'i shikojmë ndryshe gjëra. Që bënë këta politikanë të Kosovës, pse s'kërkuan që rezolutat 2024 mos të ishte kopje e marrëveshjes Rambujes? Nuk e bënë. Po kur u... Jo vetëm që se bënë, po nuk eftuan Kosovë në Këshillin e Sigurimit, kurse Serbia vajti në Këshillin e Sigurimit. Mbaroi lufta, duke qenë në sovranitetin e Serbisë, Kosova, se ashtu kishin firmosur Shqiptarë, vetë Shqiptarë, nuk uftua ushtria shqiptare e Kosovës në mbledhjen e Kumanovës. Këta heshtën. Më mbrapa, kërkoj Makedonia 2500 hektar teritor të Kosovës. Dhe këta e dhanë, sepse vendosë të Serbia, se ajo ka sovranitetin.
Nuk është rasi që edhe qeveria më vonshme komanduar nga Ramush Aradinaj i dha 8200 hektar mali të zi, se janë imponoi Evropa. Pse? Si shtash, Evropa do ta ketë mirë edhe me Serbin, edhe me Shqipërin, edhe me Kosovën. Tani të drejt ka. Europa... Kështë si janë bura shteti këta. Se po të ishim bura shteti këta. Në Ramuje, me ndërhyrjen, me këmbulljen e zonjës Albright, u vendos një pikë me vete. Kem 3 vjetë mbas luftet të bëhet referendumi në popull se me këtë do të, si do të jetë Kosova. Pse se kërkuan këta burrat e shtetit? Kë zbatoja dhe sot e ditë nuk është bërë referendumi? Po vjen në bisedime. Këto, po Izraeli me Palestinën ka 41 vjetë që bënë bisedime, që Palestina është një rangë më lartë se Kosova, se ka dhe vëzhgus në OKB, kurse Kosova s'ka asgjë. E me gjitha të banë 21 vjetë, bisedime. Do me në kalujem kohën kotë, të ruhet statu kuaja. Pse këtë duhet kërkon dhe Albin Kurti? Që të ndryshoj rezoluta 1224. Këtë duhet të bëjë dhe Shqipëria. Po Shqipëria si motre madhe që është, me moqme që është, i thotë të ri urtë, bëjë që të thonë. Nuk është kjo pozicion i Shqipërisë. Në qa pozicionin mund të mbaj Shqipëria? Tu ke pasur parasysh fuqin që kemi? Po, Shqipëria është antare e Kombeve të Bashkuara. Tani jemi dhe antare e Këshillit të Sigurimit. Mirë po Shqipëria ka një nen të veçantë në kushtetut, e cila thotë që Republika Shqipërisë mban përgjegjësi dhe kujdeset për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Pra për trojet shqiptare. Dhe kjo, tashi ka rastin më të mirë Shqipëria që në Këshillin e Sigurimit të Shtetit të kërkojë ndryshimin e rezultatit 2024. Dhe duke marë atëherë s'ka më Kosova, se Kosova pavarësin e fitoi edhe në gjykatë ndërkombëtare. Tani janë momentet, ka një rikthim në momentet vështira për Kosovën, duhet pranuar. Duket sikur janë të palidhura, sikur janë të zgjidhura me njëri tjetrin, nuk e di pse duket sikur Albin Kurti nuk e njeh fare Thaçin që është në Hagë, sikur UÇK-ja është diçka e tejkaluar, por faktikisht lufta e UÇK-s është në Hagë për gjykim. Tani që flasim. Po. Kurti ka një marrëdhënie të nderë me Serbin, sapo nuk u arrit asgjë, më thënë u ullën, dhe mirë bën që u ullën, fund-fundit, po nuk u arrit, nuk u shku asgjë kundi. Dhe ndërko, ka dhe një situatë edhe më të pa qartë për ata që se kuptojnë për qa po zdjen këta, për targat, se s'po e marrin vesh. Dhe më thënë, ka një situatë komplet të pa qartë, dhe për më tepër, nuk e disa ko keni pa që në Prishtinë, keni ko pa shkuar në Kosovë? Kam, kam. Okej, unë isha para, 2 muajsh. Kosova është më gri se kur, më e varfër se kur. Kosova është ditë më të këqija se që kanë qënë, kanë ardhur dhe duket se po vinë. Nuk të jep asnjë ide shpresa si që jep të Kosova e sa po shliruar me njerës të këthyre nga gjithë bota që këshën sytë aty. Diçka nuk shkon. Qa ndodhe? Ose qa mund bëjmë pakten? Qa mund bëhet? Vetëm kjo të kjo thashë, s'dua ta përsëris, duhet të ndryshojt të rezoluta 2024 dhe kur të ndryshojt kjo rezolut, duhet të ftohet edhe Kosova, që të vejnë në Këshillin e Sigurimit, thotë çfarë duhet të ndryshojnë në këtë rezolut. Në kjo se nuk e ftojnë, atje, si që nuk e ftuan atëre kur e hartuan edhe, atëre është e kotë. Do vazhdoj kjo situatë. Dhe kjo situatë i intereson si duket Evropës. U vendos dhënja e vizave. Mas një viti të hypa viza në Europë. Në fakt, ku lezova aty që në janartë të 2024, vendimi pare, dikush ishte, po a do ketë Bashkim Europian në janartë 2024? Se ne nuk dim më se si është fati Bashkimit Europian, nuk dim fatin e Euros Bashkimit Europian, me gjithë dëshirën e mirë që t'jemi të bashkuar. Ja që fituam se morim viza. Do ikim shumë Kosovarë se që ka niku. Do ikim shumë Shqiptarë se që ka niku. Duhet pa tjetër që shtetit jetë sovran. Vendime ti marri vetë, pa e marri le e kujtë. Sepse e ka njohëtur gjykata ndërkombëtare. Biles, indirekt e njohëti dhe Putin. Tha, unë e njohët, jam dakord me gjykata ndërkombëtare. Pse s'le vizën vëndit këta? Ta shvizoni këtë rast, ishte rast
më i mirë, më i përshtatshëm në kohën e duhur. Ti thua që Këshilli i Sigurimit pse se ndryshon rezolutën 2024 po na ka lënë protektorat OKB-s? Kur thoni këta, për kë e keni fjalën? Politikanët e Kosovës dhe të Shqipërisë. Dhe të Shqipërisë. Nuk mund ta ndajmë Shqipërinë nga Kosova dhe Kosova. Nuk mund ta ndajmë, po vendimet i marrin veç e veç. Ju e shikoni që nuk ka ndonjë bashkërendim vendimesh mes dy palëve. Po se nuk duam bashkimin. Asnjëra palë nuk e do bashkimin. Në palët udhëhekse, jo populli. Po pse se duan bashkimin, është pyetja. Se kanë frikë se po u bashkuam, s'do jenë më këta ministra e kryeministra. Do se cili vjet pasha në fshatin e vetë. Më miri pari fshatit. Po, se bëhet qyteti madh pasaj kur bashkohemi. Po, bashkohemi. Kjo është gjithë arsyeja kryesore. Pra vën interesat e ngushta personale mbi atë dheun, mbi kombin. Pra këta nuk janë adetar. Hiqen patriotë të mëdhej, po nuk janë. Se po të ishin, nuk do bënin të tilla veprime që hajtë kryejmë Ballkanin e hapur. E të bëjmë, po një nga kërkesat që ishte në bisedimet e Ramujes, ishte që Kosova të ishte pjesë e konfederatës që do krijoj Mali, Zi, Kosovë, Sërbi. Dhe me Ballkanin e hapur, kjo kërkohet të bëhet. Që Sërbia tjetë të komandoj federatën. Nuk po kërkohet kjo gjë. Ballkani i hapur ajo. Komanda e Serbisë. Nuk po. Ballkani i hapur ajo është. Atë do të thonë. Nuk është ajo. Nuk është komanda e Serbisë në Ballkanin e hapur. E kujt do jetë? Po pse duhet marr dikush komandën patjetër? Do komandoj ai që ka më shumë mundësi. Ai që ka më shumë pasuri. Pasuri. Po. Kush ka më shumë ekonomi të fuqishme? Sëbi. Ajo do bëj ligj. Prandaj Albini për mua duhet të kërkoj vetëm dhe vetëm ndryshimin e rezolutës 1244, sepse shqiptarët e bërë vetë këtë gafë. Sepse e nënshkruan në ndaj atë dem dhe matë që da dorejqë. Se o thafë mos e nënshkruan i këtë pik të marveshjës. Se është pika 4, e cila pranon sovranitetin e Serbisë bë Kosovën. Kështu që këtu ka bëhen politikanët e Kosovës. Dhe këtë gabim e vazhduan edhe më mbrapa, se vam në... kemi marveshjen e Rabujes, e më falni, të Kumanovës. Në Kumanov, pala humë se ishte Serbia. Nuk dorëzoj asë një fishek. Kurse u qëkëja u qarë matos. Ta që kush duhet në ndëshkuar, agresori apo fitimdari? U ndëshkuar fitimdari. Pse? Se neve ishim në sovranitetin e Serbisë, nuk vam në Kumanov. Së ta thritëm. Zyrtarisht. Dhe po të shikojmë historinë e luftrave botërore, palës dhe agresore ishë ndaluar të këtë dhe industri dhe ushtri. Serbisë nuk i thanë të dozohet dhe një fishek. Nuk u trajtua si palë agresore? Po. Se si shim ne atje, se po të shim ne atje, do a kërkonim ne atje. Dhe nuk do thashim sot që Serbia kërkon dhe sulmojnë. Po do kishim ushtri. Pse s'kemi ushtrinë? Atje do krijoj një TMK. Po me qa status që të lufton dhe zjarët dhe i neondatat. Kjo është detyra të TMK-s. Për zjarët, për shuarje në zjarëve dhe për eliminime pasojave tërmetet. Azitit. Dhe sot do gjithë, s'ka ushtri, sa njef, nuk e njofin në ushtrinë Kosovës. Se po t'i njohin ushtrinë, do armatoset e. Në fakt, që status ishë Kosova për mbrojtje, tani që flasim? S'ka është protektorat. Është protektorat. I OKB-s dhe në zbatimin e NATO-s. Dhe ajo që thot Albini që do sulmojemi, është propagandë politike. Si politikan, Albinit nuk i harin asë një politikan shqiptar. Shumë i ditur, shumë i zgjuar, po për politikan. Ku po e tregon këtë dijen e madhe Albini? Retorikën e ka shumë të zhvilluar se gjithë tjertë. Të retorika të regon. Retorikë që e drama nuk ka njëri tjetër. S'ka dije. Patos nano, ne për retorik i kemi socialistat pa fund. Retorika e diramës është me batuta. Është me batuta. Nuk është retorik filozofike. Ndësa Albini bën filozofi. Ka filozofi. E kuptoj. Filozofin Albini, ku e vën në shërbim të njerëzve? Se ka vën, pra e vën vetëm të shërbim politikë së ti, është politikan. Nuk është burë shteti. U a thash kërë fillim, duhet i është burë shteti, jo politikan. Po zhgënjimi madhë, kurti. Po zhgënjimi, sepse unë mund të jem një nga personat që shkruaja
mbështetit të ti për të marrë pushtetin. Po më zhgënjeu shumë. Pse më zhgënjeu? Puna e parë që bëri, u tha veteranëve, që zgjidhni e merrni, o shpërblimin e luftës, o pensionin. Dhe këtë zbëri, pas 6 muajsh kë bëri zgjidhje lokale, i humbi të gjitha komunat, vetëm 2 komuna fitoi. Tjetër, ku ka boj, për mua, mori ministrë mbrojtë e një djalë refugjat. Pak djem kishë Kosova që bën luftën, pak oficera kishë Kosova që bën luftën, dhe erdhen mbaruan dhe akademinë në Shqipëri, si së mori një nga këta djemë të bëndë ministrë mbrojtë, po do mërë të një refugjat, i cili nuk erdhi në luftë. Bëri ministrë të finansave një djalë i cili kishë deklaruar, kote kishim u qëkën, më mirë të kishim marë 20.000 mercenarë, dhe se nuk do nga kërkonin të ashtë i pension. Po, Albin, kështë përfejsos të luftës, dhe me thënë, mos të kërkojmë jo, qëra që... Jo, ishte zëdhën si Adem Demaqit. Si zishte? Adem Demaqit ishte përfejsos i politik i gjithë luftës Kosovë. E zëdhën si dhe përfejsos i janë gjërat ndryshme. Mirë, po, ka qenë ingranuar në gjithë aktivitetet, dhe aji mbështese Demaqin dhe Demaqin kryoj, dhe Lëvizjen vetë vendosje, dhe e mori këtë dhe burin në kryojtësaj. Aje, sës ishte, ishte. Kështu e kje Albini për mua ka gabuar. Na zhgënjeu. Na zhgënjeu. Zhgënjeu ata që pristin qëfarë, se mbas edhe është pak shpejt që ajti bëjt i gjitha. Eliminimin e korupcionit. Po, nuk po vjetë. Vendosje në shtetit ligjor. Nuk duket që Albini... Ska vetë mirë, po korupcioni egziston në administrat, pa mirë, se ska ministrat korruptuar. Po korupcioni kjo atë kur shtrijet në deri të portjeri i spitalit. Jo se korupcioni se vodhe një ministrat. Se nuk atje filon korupcioni, pa nuk marun atje korupcioni. Shteti që a i kryoj është përsëri i korruptuar, zhvashdimi i shtetit. Dolim bi ligji. Deri sa qëshja e... Listave të fryra të veteranve, dhe kjende fryra, është quar në gjukat. Tani, ti si kryeministër, ku këtë drejtë ma zhvendime pa dhe në vendimi gjukata? Tjetër, në 16 i ligjit për veteranët, pika 2, thotë, veteranët qytetarë të Kosovës duhet të zgjedhin o shpërblimin e luftës? Pa. O atër. Po të vetëm ata të Kosovës, po ata kjenë nga Makedonia, nga Shqipëria, nga Malizi, nga Diaspora, si janë kjetë atë Kosovës, se nuk e marin pensionin apo rogën në bugjetin e Kosovës. Pse dolin biligjin? Pra, shtetë ligjor është ke? Del kjeveria në biligjin? Ju merë një pension në Kosovë? Jo, jo, nuk marin, nuk flasë për vete. Jo, duat të di për ju, si funksionë, së meni asgjë? Ja, asgjë, asgjë. Do me thënë edhe pse keni qënë lufta Kosovës, nuk keni asgjë përfitim, financiar. Asgjë. Nuk ja u njef asë shteti shqiptar, shteti këtu? Jo, shteti këtu bërë mirë që më pyëti. Shoqata, organizata veteranëve të luftës antifashiste, nasionalistë shqiptare, në vitin 2010 ka përmirësuar statusin nësaj, në kuvëndin e radhës. Njef për veteran të luftës antifashiste nacionalet shqiptare, zdo shqiptar që ka luftuar në zdo vend të botës kundër fashizmit, por jo ata që luftuar në Kosovë, Makedoni dhe Përshevë. Si ka mundë që? Atë pjotje një bëhu atyre. E dyta, kurse shoqata e dëshmorve të lanqit, e ka ndryshuar në 2003 statutin, dhe i njef këta për dëshmorë dhe këta që uvranë luftën në Makedoni. Do me thënë... Të njojnë kur vdes, po së njojnë kur e gjallë. Vdis patë të duha. Vdis patë të japë në i lek familjes. Me sa së lek së japën, të japën dekorata. Po ja, e zëmë se u japën dhe lek, pro vdis patë të duha. Atere, që pëngu, pëse kjo shokjat, kjo organizat nuk i njeve të heran këta? E ty pëse? Janë fëmi i veteranësh. Kurse veteran janë këta, shok të mi që bërna dje, po do në marim pushtetin, thonë këta, do jenë këta, do i marim ta parat. E kupton? E qartë. Ja, kështë adetarizmi që thatë juve në Shqipëri sot. Dhe me dhe janë adetar me deklarata, deklarativë.
po ja detar të vërtet. Në fakt, ju më treguat edhe herën e kaluar, kur ishim në emision, më ka bërë shumë përshtypje fakti që vetëm që ju morët nga angazhimi juaj, me shpirt edhe me familjarisht në luftën e Kosovës, ishte një pushim nga puna, më thënë. Po, gruan ma pushuar nga puna edhe pse ishte në ushtëri dhe ishte laborantja pare raketave. Dhe ma pushuar, djalin ma dënuan për dezertim nga ushtëria shqiptare. E dërnuan 13 muaj burg. Ndërkohë që ai ishte me ty. Po, po mirë, po vajtin luftë Kosovës, duhet vendin Kosovës, se luftove kundër Serbisë. Dhe këto bëheshin nga një kryeministër i cili thotë që ishte kryeministri që shpëtoi Kosovën, kryeministri Majko, socialist. Po atë u thash të Majdanit, po s'u thash tjetër. Në 2005 kur u ktheva familjarisht nga Kosova, ishte janari 25, pija kafe me shokun tim të luftës, Adem Sheun, që komandant brigate në luftën e Kosovës. Dhe vjen na gjen në kafene afër Partisë Socialiste deputeti Enver Reçi. Dhe e kishim dhe deputetin e zonës. Dhe erdi me njëherë dhe ullin tavullin tonë. Ishte ditë e shtorë. Dhe në bisedë e sipër tha more, doni të këtheni në ushtëri? Po ne thëmë, pa punë jemi, së zdua të këtheni. Kemi mbledhje në grupit parlamentar të sot, tha. Do më lejoni të angre? Po do më presin se kemi shumë qështje dhe do vënojmë. Të rëditën këtu të presim. Ju doni të ktheheshit diku, se ishit... Që papunë, papunë. Edhe, u këthia i pas një dyorë, dhe nuk ullë, po dhe, mërë qa ka gramës rruqi me ju? Gramës rruqi në thash, ne e njofi vetëm televizor. Po pëse si ishë puna? Po kërë nukëta problemin për ju, se tre veta ishim që kishim qenë bërda në Kosovë. Dë janë vërarë. Tha, leti shpërblejnë ata që i dërguan, si dërguan në luftë. Dhe unë e pyeta, të mbështeti kush, asë një deputet së më mbështeti. Tani, konkluzionin bëjnë i vetë. Po kush duhet i kështë dërguar juve, si pas Ruçit? Ate di Ruçit. Nuk e pyeta të njerë? Ku ta gjejmë? Ja pra, kjo është Shqipëria. Nga këta drejtojnë. Fatkesisht në Shqipëri nuk të kuptojnë idealizmen, nuk të kuptojnë. Thonë e pse e bëri, kush e di kush e ka dërguar, kush e di qëfar fshije, se cili me ndonë me mënyrën e vetë, fatkesisht. Po dhe ne ki luftuam në thonë Enverist. Enverist. Qa, Enveri ju dërgoj ju vetja? Po jo, po se ata duan bashkimin. Enveristët. Biles, po të thomi një gjë. Të gjithë luftarë dhe u qëkës ishin Enverist. Ishin vërtet? Po. Biles, në një moment gjatë luftës, unë pasi përpilova komunikatin dhe dërgonim televizionit shqiptar, që në orën 6.35 minuta në satelit jepeshin lajvet për Kosovës, se e financon dhe qeveria Kosovës. Isha me Hashimin edhe me daktilografistin, ati kompjutoristin. Në këtë kohin në atë dhomë, në i shtëpi fshatë ishim, Hashimi po lezon dhe agjansët, kjena këshin ardhë nga me faks. Unë të ashtë po i lezoja kompjuterisit komunikatën dhe aje po e radhisi në kompjuter. Hynë një burë i vjetër. Dhe dëgjova që i tha Hashimit, kush është ki djaliri? Se e pa nga dialekti që unë nuk isha këtë djali në Kosovë. Nga është, i tha është nga Gjirokastra. E dëgjova që nuk ullë, po e ndjeva që po afrohi. Aji ishte Muhammed Mehmeti. Më vuri dorën supë edhe më tha, ka mosit të të puth në balë? Dhe unë këtheva, faleminderit, po të di kushini. Unë tha, ja Muhammed Mehmeti. Ishte ministri i drejtësisë i qeverisë të përkoshme të Kosovës. Mosarëm gje që qeveria përkoshme të Kosovës ishte qeveria koalicionit mbarë partijak, qeveria komendare. Mirë po, këtë që gjashtë të nëndvjeqë dhe ke plakë, edhe unë nuk kështë së më që edhe në rrasit të takoja, se unë le vizje shpesh, edhe unë e përqafoba. Dhe i thash faliminderit, po, pse? Më hodë dorën qafë dhe më këthu nga Hashimi,
dhe më tha, i tha, dëgjuashim, Labris duhet të rrim të rjetën jujnë. Pse, i thash? Nuk që rasësi, tha, që lidhja legjës u bë, se ke erdi plaku 72 vjeçar, gje Iranit Komnen. E thot Barleti, tha, se thot mu. Nuk që rasësi, tha, që Ismail Kemal themeloj shtetin shqiptar. Nuk që rasësi, tha, që Abdyl Frashi për i lidhjen e legjës. Po mos të ke Shqipëria e Enver Hoxhës, ne sot do a kishim për ndetë a kjojnë vetëm sërbë. Dhe nuk që nga rasi, tha, që në shtabë bërishëm nga vjetë një djarë, po nga jugu. Përnda, jugu të Shqipërisë, tha, duhet të rrimë të rjetën jujnë. Sepse bashkë me veri unë e Shqipërisë, bëjnë atë që s'ka për ta zhbërë asgjë me çduket. Përsa kohë ka akoma njerëz që e duan Bashkimin Kombëtar. Ju merr malli për populli e do. Populli e do. Asë vën në dyshim fare. E do në mënyrë, e do pa idealizëm, e do edhe me pragmatizëm, se e di që çfarë është bashk, zeron tregun. Po zeron tregu, zerohen mundësitë. Po Bashkimi bën fuqin. Nuk e vën në dyshim. Ju merr malli për atë kohë kur ishit në shërbim të kësaj. Ato janë kujtimet më të mira ditës tim. Më të mira ditës tonë. Dhe ato kam çdo ditë në mendje. Edhe përndaj për ato shkruaj. Dhe më thënë, ti s'ke ditë që nuk me ndonë për atë ko? Jo, s'ka ditë. Bile nga njëherë, grinde me gruan. Se, më thotë, mërë, që bëmë filian problem? Qa, po te kemë ndërë si të shkruash për luftën. Së kemë ndërë ti që... Së më të gjonë fare, po. Pra, atëse ishtë pjesa më që është gdhënur në kujtesën time, sepse pjesa me e vuajtur, pjesa është mbajtë mëndë. Por është dhe pjesa që e ndjeja vetën, kur kujtë, e ndjeja vetën të mamë shqipta. Kur venim me për fronte, se mua më këshin thënë, si që thash, që thua jam nga Struga, dhe kur venim me shefin e shtabit, në për fronte, të luftës, dhe ndërhyja dhe unë në komunikim që bënim, dhe ata pjesin me sy, ose me zëtë ullet, nga është kjo oficeri. Dhe kura i thoshtë që është nga Gjirokastra, ata harroni që ishin në plumba. Dhe vetën ta prekin me dorë. Këtë që është nga Gjirokastra. Edhe njëherë, dyherë, më bëri për Shqipe dhe i thonë bislimi, i thonë bislimi zyrapi. Se e kështë e pështabi. Morë bislimi, që është këtë e primë? A, më thamu. Ta si mos u vike juve. Sepse si Berisha dhe Rugova kanë bërë një propagandë që jugu do Greqinë, nuk e do Kosovë. Edhe Rugova? Rugova? Rugova, partia Rugovës ishte 800.000 antarë. U që kërja 20.000 veta, 800.000 propagandistë kundër 20.000 vetave, si të duke, dhe? 800.000 propagandistë kundër ushtrinë shqiptare dhe Kosovës. Basës ishin vetëm propagandistë, ishin njëra si ashtu e besonë. Isi keq, mirë e zëmë se kënë gjusë me 400.000, e zëmë se kënë 100.000, po neve 20.000 ishë. Të gjithë këta bëni propagandë kundër neve. Tani të pranojmë një gjithë të gjithë të krugova falen. Më thënë, i farë mënyrë ata... Po justifikojnë mos pjesmari në luft. A për ndaj thua? Po pëse, përse e bëjmë? Se u dhimë se të rugova, rugova ka vdeku. Kurse deshën të gjallë, thua nga kujtuat të duan tani. Vete për justifikuar mos pjesmari në luft. Shiko, kishë nga reformat e Tanzimatit, të vitit 1830, që bëri Turqia, dhe deri në luftën në qlirimtare të Kosovës në vitin 1997-99, pa këtë, Kosova ka 37 kryengritje. Kryengritja që ka pjesmarin më të ullët të popullit në luftë, është kryengritja Dervish Tsars e vitit 1826. Dhe atje mori pjesë 6.2% e popullit në luftë. Të gjitha kryengritjet e tjera është nëmbi 9% e popullit të luftë. Në luftën qërimtare të vitit 97-99, mori pjesë 1.4% e popullit të luftë. Kjo pjesëmarje e ka që ullet, vjen nga agitatorët e 800.000 antarëve të LDK-s, me në krye Rugovën, i cili thash dore zgjatur e Serbisë, mosa për kraj. Po kjo Rugovë ishte që në korik të vitit 1999, s'po këthejnë Kosovë, dha intervistë
në Kosovë dhe në Romë dhe thanë, kur do kthesh? Do kthehem në Kosovë, kur të çarmatose do shtari fundit u QK-s. Dhe ata thonë, në roftë rrugova. Përse? Ja, kjo është, prandaj ata, dhe ata janë ata që nuk duan bashkim me Kosovë, me Shqipërinë. Rrugovistët? Rrugovistët. Një pjesë të tyre, jo gjithë. Po ata që kanë patur benefacione gjatë kohës që kanë qenë në Serbi. Ata vetë tani, e kam përshtypjen që familja Rugova së fundmi mori në shtetësinë shqiptare. Do të thonë, me kohë gjëra ndryshojnë ndoshta. Ndoshta, inshallah. Jo, ju buzëqeshët, ndoshta thatë, sepse se besoni që është shumë. Absolutisht, jo. Deri sa idhull mbahet Rugova dhe ju shtrirë shqiptare e Kosovës, do vazhdoj si që është. Po, janë kohë të kia për ushtrinë shqiptare të Kosovës. Po jo, po dhe për neve se të presë fjallën. Në 17 ndorë që është shqirimi Tiranës, apo jo? Po. Patë në një televizor, në një gazetë të shkruante, patë që të fliste parlamenti, po për kundrazi, parlamenti jonë, në 17 ndorë, umbloth dhe mbajti zi për ata që pushkatoj forcat partizane, kolibrisioniste që pushkatojnë forcat partizane ditë në shqirëvan Tiranë. Që të regon kjo? Pra si në Kosovë dhe në Shqipëri është luft kundër shqirimtarëve. Do me thënë që si në Shqipëri dhe në Kosovë po bëtë nazifikimi i shqoqërisë. Si ishte mundur të mos përkras luftën nazifikimi shqirimtare dhe luftën shqirimtare në Kosovë? Kundër kujtë luftuam ne? Ne luftuam kundër fashizmit. Dhe ne që luftuam kundër fashizmit, jo, nuk përkrajmë, nuk mbështetemi. Dhe nuk foli as edhe një nga ata as të lanqit nuk ngriti zërin. Mërë që bëhet këj kuvend? Përse është këj kuvend? Tani ata edhe nuk jetojnë më. Mo këta që janë, këta që drejtojnë këtë shokat. Pse s'flasin? I rikëthem dhe njërë Albin Kurtit me frazat për... Jo vetëm çfarë thot Kurti për luftën e mundshme, por edhe për një lloj situate që duket të shkruar rreth mundësisë së luftës, Mitrovica, serbët që mund të sulmojnë etj etj. Si u duket e gjitha kjo? Po është po kthehemi tek e para. Mhm. Mitrovica është e tillë sepse nuk është nderuar rezoluta 2024. Dhe duke qenë në sovranitetin e Serbisë, normalisht që ata paguhen nga Serbia. Pedagogët dhe mjekët në Mitrovicën e Veriut paguhen edhe nga Kosova, edhe nga Serbia. Edhe këta të enklavave sërbe në Kosovë. Pse? Pse u ndryshuan stadion targa, dhe qa u rregulluan me targa? Kjo është për të larguar vëmendjen. Targa? Po, pse ja u ndërruan targat? Ata sërbet e Kosovës, do gjobiten kjo se vën targat të Serbisë. Rregulli. Ja i hoqen. Çu rregullua? Çu rregullua? Ndoshta është një pretekst për faktin që ata duhet të bindë shtetit Kosovës. Mrekulli dhe un tani jam e shesa kryeministri zoti jam un, mbrova targat. Të rrofshin targat, si e thon. Shikoj targën Serbisë pastaj. Pra, duhet të kërkojnë vetëm ndryshimin e rezolutës 1224 që ta bëjë shtet pavarur Kosovën. Aq më shumë që e njëjti Amerika, e njëjti dhe gjykata ndërkombëtare. Edhe ata hajt merren me targat. Jo më zotëroj. I thuaj unë do ulem me Serbinë atë ditë që unë do ndryshoj rezolutën 2024. Atëherë do jem i jam i barabart. Unë jam i barabart, ai smje. Edhe smje, edhe unë të vetëm ti thonë këmbë si jem me shëndet, po ai smje mua. Dhe s'paron të më njohë. Çta pyes kat? Çta pyes? Ndërkohë, që mendoni për si e parashikoni fundin e gjykimit të personaliteteve të UÇK-s? Si e shikoni fundin? Kam frikë se do të ndëshkohen, do të dënohen. Dhe fajin e kanë vetë. Sa? Janë ata që firmosën Rambujen. Pranuan para fuqive të mëdha që Kosova është pjesë e Serbisë. Dhe e çuditshme është që Miloševiçi nuk e nënshkroi. Tani Serbia një ditë këtë deklaratë bën të zbatohet rezoluta 2024, që Kosova është pjesë e Serbisë. Dhe më e çuditshme do thonë, "Ore, nëse deshën, po deshën vetë, ja nëse firmosëm."
Pra ata do ndëshkohen në bazë asaj që firmosën po, vetë. A ti, çfarë më thua se? A ti firmosën që mos ketë ushtrinë të Kosovës. Mos të ketë më ushtrinë, po çfarë më thua se? Ata s'do ta kishin ndëshkuar atë. Kan për të ndëshkuar, mendoni? Kan për të dënuar. Do dënuar. Do dënuar sepse shpifjet janë shumë të mëdha. Shpifjet i bëri Miloševiçi janë 63 dosje, 48.000 faqe, shpifje kundër ushtrisë qendrore të Kosovës. I përgatitur nga Vučići. Vučići. Na Vučići, jo nga Miloševiçi. Edhe në Vučići në shpallin bëlla. Një sekundë, gjukata po dënon thaqin me dosjet e Vučićit? Po. Janë 48.000 faqe, më kupton? E ka vetë thënë vetë. Nuk është Vučići, ty të ka dalë, të kanë dalë, të kanë folur për Shpinë e Verë, të kanë folur Karla de Ponte, të kanë folur Dik Marti, do të thonë të është folur në tjera nivele, nuk ka qenë. Po, ato që tha Dik Marti dhe Karla del Ponte për Shpinë e Verë, u vërtetua që ekziston. Dhe është hequr, nuk është në akuza më. Ma. S'është më në akuzë. Por akuzat tjera janë? Akuzat çka ka shkruar shpifur Serbia? Ka vrarë këte, ka bërë këte, ka djerë këte, një dhe më gënjështë. Dhe ata du ndëshkohen, sepse ka shqiptarë të paguar që do venë dëshmojnë. Si do funksionojë tani, si do vazhdoj gjyshin? Janë dëshmitarë të fshet. Me dëshmitarë të fshet? Po. Anonim do një thone? Jo si janë anonim, e si fshet dhe i si shtë anonim. Nuk do meret vesh kur, kush dëshmoj? Po, i mbrojtur. Ose janë të mbrojtur. Janë hequr me kona Kosova dhe vëdhen shtërim politik në përvëndet ndryshme të botës, edhe e vjen dëshmitar nesër. A i do dalë hapur, po s'do jetë në Kosovë. Dhe do thotë për shumull që këta më kanë vrarë... Po më kanë vrarë këte, me vranë këte, bënë këte, pash këte, me atë, jam dëshmitar për atë. Tani edhe mund të kanë vrarë. Po në lufta për të vrarë është. Lufta për të vrarë është. Por unë të... Me ajkë periud që isha unë luft. Shtabi për gjithëshëm ishim gjithse 14 veta të shtab të përgjithshëm atje. Tet ishim ushtarak profesionist. Nuk mbaj mend të kemi bërë biset të lirë shoqërore me njëri tjetrin, jo të merrni vendime të vërtet x dhe y. As në shkollë ndërmend gjëra të tilla. Ne mendojmë si të bëhet luftë, si të përballojmë ushtrinë serbe. Kështu që kur u vran këta njerëz? Janë të gjitha. Atje mund të kanë vrarë unë tjetër tjetër nga inati, përfitova nga rasti, mora armën, edhe vajta dhe unë që kë, edhe u hakmora dhe vrava, hasmin e qëpë. E mirë, po kjo sështu që këja. Da. U që këja duhet ndëshkuar në qëpë se ka vendime të mara nga organet udhejse, ose urdhët direkt të dënë nga komandantit, të aji të vërtetohet. Po nuk ka gjera tila. Është si, nëse lufta nacional shërimtare do dilte para gjyshit në Shqipëri, do kishte për të folur për vrasje e tjera, por nuk u fol sepse ata ishin fitues dhe nuk u fol, nuk fritat për fituesin. Por UÇK-ja është para gjyqit sepse nuk po trajtohet si fituese, po si po se nuk është shtet i sovran. Po të ishte shtet sovran dhe mos ishte protektorat, nuk e merrje dot. Ata pse e miratuan se janë sovran? Se po më të jetë shtet sovran, s'miratojnë gjykatë ndërkombëtare e Kosovës. Edhe të gjitha shpenzimet i heq populli i Kosovës. Për të dënuar ish liderët e vetë. Po, edhe avokatët e huaj i paguan ajo. Pra janë miliarda lek, euro, që paguan për gjykatën e Hagës. Dhe ajo gjykatë do vazhdoj. Pse do vazhdoj? Do vazhdoj me vitet të tëra. Se marri rogat mire. I paguan Kosova. Nuk kanë interes të mbyllet. S'kanë interes të mbyllet. Tërkohë që dhe vetë Kosova ka ndonjë, nuk fletë për këtë fakt, në kuptimin, ata që drejtojnë Kosovë, nuk është se... Po s'kanë gjithë drejtë se ka miratuar parlamenti. Ashtë të mbyllur. Dhe parlamenti e miratoj me këshillën e Evropës, dhe si le Evropa, dhe sikur nuk a një, su a një më. Qa situatë paradoksale është Kosova? Kosova është një situatë vërtet paradoksale. Ka në gjyqë njërës dhe që përfaqësojnë luftën e ti, dhe ndërkohë është ndarë mes një pjesë që i përket vetë vendosjes dhe drejton, dhe një pjesë tjetër që janë rrugovistët në një farë mënyre në paqe, tani në dukje të pak, tani një paqe të dukshme, por në pritje që ata të marrin pushtetin. Nuk ka asnjë dyshim që ata të rilindur, të ndryshuar, me një tjetër fasad, janë duke përpjekur të marrin pushtetin, dhe unë kam shtypjen që do e marrin, shumë shpejt. Do jenë interlokutorët e ardhshëm me perëndimin. Edhe mund, s'flas dot.
nuk e dim që do ndodhi. Po ndërko, dim që gjërat për vetë këtë shtetë janë pashërta. Për edhe për atë dhe për ne të pashërta. Edhe për ne. Ne po bëshatiset Shqipërije. Në fshatin nga Jabon, për shumë. Mm-hmm. 32 pleqë ka të shtë. Po, ka që kanë që gjithmonë, kam përshtypen, se një pjesë diqen edhe. Po pse më përpana që kënë? Po mirë, juve dha para një dy javësh dha televizor, jo në shtetëror. Të përshë e tha që nga viti 2018, deri sot, në 2022, për 4 vjetë, janë mbillur 103 shkolla. Që të regon kjo? Ka i gjithë brezi i riprodhuës, ka i ku. Kështu një Shqipëria dhe shkonë drejt plakjes, totali. Atëherë, që kush do vijë këtu? Kanë të drejtë që thonë do vinë popujt të tjerë. Dhe neve thomi, homo, s'ka gjë se të gjithë kanë ikur. Edhe thoni, dhe italianët kanë ikur, dhe spanjollët, po neve jemi 2 milion, ata janë nga 20-80 milion. Edhe s'ndihet i kja tyre. Po neve, ne tani u këthim në numërin e vitin 1925. 25 nuk këthim tani? Po, 1.300.000 ishim në 25. Tani atë 1.500.000. E thonë jemi 2 milion. Ku jemi 2 milion? Vetëm në Tiranë ka Shqipëri, s'ka, fshatë atë janë bërë shatë e së komplet. E drejtë, Tirana është bërë Shqipëria, së fundë me ishtë. Po. Të tjerat janë qytete në... Bile, inshallah, nuk hinë në luftë NATO-ja me Rusinë. Se të ashtë gjithë populli shqiptarë është mbledhë në Tiranë. Dhe neve i thomi NATO-s hajtë kryo baza këtu. Rusi çdo bëj, raketet e parë do hedhin tek ne. Po ku do hedhin Tiranë? Po po hedhin Tiranë, s'kam Shqipëri, se këtu është mbledhje shqiptare. Këtë se mendojmë. Se ju e mendoni që ne mund të goditemi me raketa? Në qoftë se NATO janë në luftë me Rusin? Po. Po se kemi baza këtu të NATO-s. A në rast se NATO në rast se do ketë luftë, më fjalë, ne mund të goditemi sepse jemi ndër të parë në godasi Rusin e do godasi. Shqiptarët, Shqipëria? Po se ka baza NATO-s këtu. Dhe do godasin bazat, po më të rast mund të godasin dhe kryqytetin. Si pa dash, i kënë raketa i vjen qytet, në kryqytet. Pse me ndoni këtë? Shenja që ndodhi në Poloni, kështu si pa dashje, tregon që gjithë shka mund ndodhi? Ate në Poloni e hodhi Ukrajina, se hodhi Rusia. E pranuan edhe Amerikat. Kështu që në këtë rast... Po bëhen, në luft ndodhin këto gjërat. Si pa dashje, po si pa dashje këtu shkretrohet një shtetit tërë. Po punë madhe, shqiptarja. I druani këtyre gjërave apo ju duken kështu konspiracione? Apo ju keni qenë në luftë dhe nuk e... Jo, po gjëra që ndodhin se lufta në Ukrainë, se është midis Ukrainës dhe Bashkimit Sovjetik, e Rusisë. E midis NATO-s dhe Rusisë. Prandaj NATO-ja deklaroi që s'do fusim asnjë këmbushtari. Sepse po u fut këmbushtari, fillon lufta me NATO-Rusi. Dhe tashti, është një gjë interesante. Rusia do, Evropa, NATO-ja do t'i përgatisi Ukrajinës 15.000 ushtarë në Bulgari. D'akord? Po 15.000 ushtarë ja bëjnë 5 brigata. Rusia do fusi në luft 300.000 ushtarë të rinjë, që bëjnë 100 brigata. Tani këto 100 brigada me 5 brigada. Kur vetëm në Kherson, Ukraina kishte 6 brigada, vetëm në Kherson. Tash i pregatit dhe 5 tira, që do bëjmë me këto 5 tira, ku frondi është 1.000 km? Ose japin raketa NATO-ja, gjithë vëndet dhe Evropës, për një marë, japin raketa kunda erore Ukrajinës. Po me ato raketa, që me ato sësje raketash, ajo nuk mbulon do të Kjevin, jo me gjithë Ukrajinë. Pra është luftë e pa barabartë. E luftë e pa barabartë. Po e deklaroj shefi shtabit të shtabive të bashkuarat Amerikës. Lufta mund të ndaloj, tha, vetë me i marveshje politike të ullet Kosova, nuk Kosova dhe shë, Rusia me Ukrajinë në bisedime, po këtë duhet të kërkoj Ukrajina. Po të kërkoj Ukrajina, do pranoj pushtimet. Do e thotë mirë, të ngelim këto pozita që jemi, ndaj se kërkon ata. Prandaj lufta do vazhdoj gjatë. Do vazhdoj gjatë. Dhe ne do vazhdojmë në këtë gjendje as mos e të ri që as mos e kopot, e cila ka shkaktuar në gjithë botën frikën e luftës tretë botërore.
s'besoj. Nuk besoj të bëj. Nuk do zgjer. Nuk do zgjer atë luftë. Absolutisht. Nuk i intereson kujt. Nuk do zgjer. Kjo është propagandë për të mbajtur në pushtet këta që kemi. Të gjithë botën, për të ndenjur në pushtet, po, injektojnë frikë. Vetëm për pushtet, parazitjet. Se s'ka interes, kush do ketë interes? Përse do e ketë interes? Shtu që kjo është thjesht propagandë. Mirë, të paktën, ka ca raste ku propaganda, kur të gëzohen që thuhet kjo është propagandë, siç është ky rasti i faktit që do ketë apo s'do ketë luftë. Unë të doja të ishim prap në intervista të tila për të folur pak më shpesh, jo me kaq largësi nga Marsi në nëntor, jemi sot për mbyllet viti. Do doja të ishim më shpesh për të folur më gjatë. Të kemi shëndet edhe të kujtojmë, se kjo është e rëndësishme. Për nëse ne nuk kujtojmë edhe nuk shkruajmë, ju po jeni gati me librin apo akoma? Po punoj, sepse është një libër për një betejë, 12 ditore, që nuk është folur fare. Është për edhe fjallor i enciklopedik ushtarak, dhe ajo betej nuk është përmendur fare. Kur ajo betej, shpëtoj Kosovën. Ku është kjo betej? Për mbrojtjen e Kosovës qendrore. Neve kaluam në luftë partizane në 20 mars e vitit 99. Dhe shuam strategjin, sepse atë ditë filloj operacioni Potkoj. Si quaj? Operacioni Potkoj. Nga Serbia. Potkoj ju e dini që ka vetëm një dalje. Dhe ajo dalje që kufiri me Shqipërinë. Ta të gjithë shqiptarët në Kosovë të shtyeshin në verin Shqipërinë dhe ajo të ngellet të pastrojët në kishtë. Pra, Serbia bëri genocid dhe nuk vetë në gjykatë në kombëtare. Bëri krime dhe nuk vetë në gjykatë. Ne s'kemi bërë asë një krim, zvram asë një qytetar të thjeshtë dhe ne vetë në gjykatë në kombëtare. I thonë, 15.000 të zhdukur, deri dashi nuk janë gjetur dhe 1.800. Qytetarë të zakonshëm, jo luftetarë. E di kush është problemi, herë pas herë mendoj këtë gjë. Kur shkova në Kosovë për të parë dhe më pas, doja të kuptoja pse në Kosovë nuk ishte filma për luftën, nuk ishte libra për luftën, siç kishin pasur bosnjakët. Po. Dhe nuk ishte dokumentim të luftës. Njerëzit që morën pushtetin, njerëzit të UÇK-s, u rehatuan ta shijojnë pushtetin dhe nuk u morën gjatë me dokumentimin. Menduan që tani e gjitha mbaroi dhe ata ishin fitimtarët dhe fitimtarët i marrin të gjitha. Se si ishin idealist? Jo të gjithë. Po të ishin idealist, nuk do kishin menduar për rehatin dhe pasurinë personale, as për lavdi. Po do kishin menduar për të bënë atë referendumin pas 3 vjetësh. Por u përqeu ti që ti ashtu ti kjo të ruhet kjo gjendje që është që të mbajnë pushtetin. Ndonjëherë nuk është e nevojshme vetëm të jesh idealist, mund të jesh edhe i shkolluar, mund të jesh edhe pragmatist, mund të jesh edhe i mësuar me pushtetin. Po se idealist le ti kesh të tëra i ke vetëm për interesin personal. Nuk e del dot, duhet ajo. Duhet të duash popullin jo vetë. Po vure veten mbi popullin, mbi shandeun, le ti jesh korifej shkencës, nuk je idealist. Si a dhe ta. Dhe njërës të kuptojnë në fund të ditës, edhe të lënë vetëm, atëherë kur ti kemë shumë se kur nevojë për ta. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, mos harroni të na ndiqni, subscribe në Dritare Televizion, komento, të pëlqeu kjo intervistë, të duk, e kishim gabim, ku e kishim gabim, qa di ti, qa do ti të tregosh, ndajme ne në Shqip, në Dritare Televizion, të presim, mirë se të vishë.